אליף בצצה, ג'יפ החדל ורוזה, סין שין סון נורד, דו, אין חיים פרוב כפלה, מימנון הוואוי. אליף בצצה, ג'יפ החדל. אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברכתוהו. Tëndëruar shikues, mirë se po takohemi. Për sot me lejet Zotit, mendojmë me imësu dy gjona. Një regull të re, e cile ka disa nën pika, dhe më pastaj, fillojmë pjesën e dy të emisionit me lejtëzu diqka për e Koranit të madhërishëm. Ajo qëfar, do të mundohemi me sqaru sot, është një regull e lehtë, përse që na hen përdorim sahert lejtëzojmë. Kër ndalemi tek fjalët që përfundojnë me, shkojmë në një fetha. Që e ishte fetha? Viza nalt. Në mëndonë në fundi i ajetit këtu, fetha. Po zëm, ju minune. Ju minune. Nune. Ndalja bëhet si kurse fetha të ishte sukun. Vendësojna me qenë sukuni. Po zëm, ju e mi nune. Në ndë. Gjithashtu, kur ndalemi tek fjale që përfundojnë me kesëra. Ndalja bëhet sikur se të kishte sukun. Edhe me këtë rast. Për shembull, bidini. Ose malik jo midini, ose na kemi marë pak më shkurt, bidini. Ndalja bëhet si të kishte bidin. Nën tre, nëse ndalemi të fjalët që përfundojnë me dhamme, edhe me këtë rast, ndalja bëhet sigur se të kishte sukun. Për shambull, nëste'inu. Ija këna abudua, ija kë nëste'inu. Shkruhet, po nëse ndalemi, atëherë lexojmë sigur se të kishte sukun. Nëste'inu. Më pastaj e katërta, nëse ndalemi të fjalët që përfundojnë me tenvinin, in. Edhe me këtë rast, ndalja bëhet sigur se të kishte sukun. Për shembull, mustaqim, mustaqimin. Min shkruat, por nëse ndalemi, e lexojmë sikur se të ishte shkruar mustaqim. Mustaqim. Sikur të ishte sukun. Gjithashtu, nëse ndalemi, tek fjalët që përfundojnë me tenvinin, un. Edhe me këtë rast, ndalja bëhet sikur se të kishte sukun. Për shembull, Kadirun. Kadirun. Ndalja bëtë si kurse tishte Kadir. Më kuptoni? Në gjitha këtu 5 raste, nëse ndalemi, lexojmë si kurse tishte i shkruar sukuni. Edhe pse në realitet nuk shkruhet. Sa raste 5. Qka në kam betash? Nëse ndalemi, në fjallën që përfundon, në fjallën që përfundon me tenvinin, që ka në gamet, en. Tash, tenvini en nuk bëhet, sikur se u bëshin këto 5 rastet, sukun. Aj nuk bëhet sukun, por aj bëhet, sikur tishte vokali i gjatë a. Më kuptoni? Varësisht, nësë është e lehtë, lexohet lehtë, nësë është e rëndë, lexohet e rëndë. Për shambull, e beden. Nëse ndalemi të kjo fjalë e beden, e ledzojmë sigur se tishtë e shkruar e beda.
Ebeda. Jo, ebed, sigur se, këto pes më lartë që i patëm. Këto pes rëndë që i patëm më herët, nëse ndalim në to, ndalja bëhet sigur se të kishtë e sukun. Dërsa të nvini en, bëhet sigur se të kishtë e vokal të gjatë o. Tutje, prej krejt që sajna, për jashtim bën shkronja të e rumbullakët. Nëse shkronja të e rumbullakët, pa marë parasysh, a ka fetha, a kensra, a damme, a të nvinin en, a un, a en, ajo bëhet sikur se të ishte hë me sukun. Sikur se të ishte hë. Për shambull, pa marë parasysh, ash, aratun, për shambull, ash, aratun, ashra, ashra. Dhe pa marë parasysh qëfar vokali ka, qoftë këto pesk, qoftë të nvinin en, ajo bët hë. Hë me sukon. Prandaj nuk po hupim ko më gjatë në lidhe me këtë qështje. Vazhdojmë tutje. Anë një qështje që a shumë rëndësime e përmen, nëse ndalemi tek vokalet e gjata, a, i, u, apo sukon, nuk pësën kur farë ndryshimi. Për shambull, nëse kemi gjenneti, nuk e bëna gjenneti, jo, gjenneti, ose me a, për shambull, fesewa, ose me u, a, me nu. Këta nuk përshënëm për arsysë se është e lehtë për të mbajtur në mendë. Dhe krejt në fund, në lidhe me pikën e parë, nëse ndalemi të këfjallit hu, we, i humbët, fetha vavit edhe bot hu e gjatë. Ose të fjala hi je i humbët fetha jes edhe bot hi. Gjithashtu shpreja u la i ke vjen i vavë që tu i cili nuk lexohet. La i ke. La i ke. E kemi përmen edhe kur e spjegum eliflamimin, shpreha ulaike, ulu, uli, shkruat një vav, por kërë vavin mes lamit edhe elifit nuk e lexohet. E kena të qartë në lidhje me pjesën e parë? Bukur. Ashtu që e përmenëm në fillim, dhe më thonë pjesa e parë një regull dhe pjesa e dytë një lexim prej Kur'anit të ndershëm. Po para se të shkojmë në leximin e Kur'anit, si fillestar, edhe ju, po edhe ata që na përcjellin përmes ekraneve, duhet ta keni një gjë shumë të rëndësishme parasysh. Çfarë? Fillimin e leximit, faqet e para të leximit me i lexu me rukje. U shpesh herë përmeni, mos me u munu me thonë krejt faqen komplet. As mos me u munu me thonë krejt ajetin, as mos me umunu me thonë krejt fjallën, por rokje, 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 rokje. Qa do në të dhët? E ledzën njëherë një fjallë, një rokje, më pastaj këqyrë që ka ki para dhe kësisoj pregaditësh. Sikur se në gjashëm, a hat një buk e tëra për njëherë? Jo. Në me thonë nuk po ledzë ka një faqë, nuk po o han ka një buk. Po do të prehet riska, riska. A hat një risk? Jo. E tëra, jo e duhet të dohet kafshota, kafshota. Pa hatë një kafshot me njerë e me përbi njerë, jo. A të duhet, dhe më thonë, ta mërtypim ashtu, ta bëjmë të gatshëm për më shku. Prandaj, që kjo mërtypja dhe që kjo ndomja i përngjon që ti leximit me rukje. A e në qartë? Për jashtë në piksojnë a bëjmë, vish kur ka të shtid edhe sukun që duhet të lidhen. Hera tjera, faqet e para për me ordë malet i ledzani me rukje. Vazhdojmë? Hajde, bismillahirrahmanirrahim. Shqyqani, elifi me kesra. Tash do të lidhet me nunin i cili ka të shtid. Inne. Inne. Kemi thënë që nuni edhe mimi kur kanë të shtid, kanë tingëllëm hundur. Por me njëherë e ka lamin i cili ka të shtid dhe njëtën kohë tri shkronja do t'i lexojmë pa e ndalë. Innele dhine ke
Fe. Ru. Këtë elif se lexojmë fare. Se. Wa. Un. A. Lej. Him. E. En. Dher. Te. Hum. En. Lem. Tun. Dhir. Hum. La. Ju. Mi. Nun. Ndalim i këtu. Çfarë tham rregulla? Më herët kur ka fetha dhe ndalemi në të, është sikur se të kishte sukun. La yu'minun. Kha te me Allahu. A la ku lu bi him. Wa a la sem ai him. Wa a la eb so ri him. Ri sha wa tun. Në këtë shenë mund të ndalemi. Ri sha wa tun. Po nëse ndalemi, nuk e lexojmë më tun, por qyshtam, shkronja të e rumbullakët, bët hë me sukun. Dhe nëse ndalemi këtu, mund të themi gisha wa. Wa, le, hum, a, dhe, bun, a, dhimun, a, dhim, nëse ndalesh, i humbët të nvini, ashtu që përmenëm ma herët. Wa, mi, në nasi, men, je, kulu, amanna billahi wa bil yawmil bil yawmil ilir të trijat shë që hemzeja ka ardhë pak para elifit edhe e zgjat akhiri wa ma hum bi mu mi nin ju kho di au nallaha walla dhi ne a me nu wa ma yakh de au ne illa en fu se hum wa ma yash urun fi fi ku lu bi him ma ra bun fa zade hu mullahu me radan. Nëse vazhdojmë me radan, nëse ndalemi këtu, ka mundësi në i pëtë rastit të ndalemi në këtë shenjë, atëherë të nvini en bëhej a e gjatë. Me radan. Ashtu si që mësum. Wa le hum a dhe bun e limun bi ma ka nu yek vi bun wa i dha qila lahum la tufsidu fil ardi قالوا إنما نحن مصلحون
حون. ألا هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. الناس دولمي ثمي كما آمن السفهاء. همزة بهت الناس يشيدت سكوني إراستت. لا إن هم هو مسو فها او ولكن لا يعلمون. وإذا لا قل يهم بس فوكالي إجات او برشكاك سي تشديد كركن ليذي لا قل ذي ن آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. كيشتا فاتيا أبار أسورس بقرة. Të ndëruar shikues, kështu ju propozojmë që fillimin e leximit të Kur'anit ta bëni me rrokje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.